Ndryshimin e 11 nene të kodit penal propozon Ministria e Brendshme si një paket për rritjen e sigurisë në shkolla. Rrethana rënduese cilësohet çdo vepër penale, ndërkohë që propozohet rritje e ndjeshme të dënimeve me burgim për 10 vepra penale që kryen ambientet e shkollave apo rreth tyre që quhet në projekt ligj perimetër i sigurisë në shkolla. Çdo vepër penale që lidhet me dhunën seksuale, pornografinë, trafikimin e të miturve, mbajtjen pa leje dhe prodhimin e armëve të zjarrit, mbajtjen apo shitjen e armëve të ftohta, shitjen e lëndëve narkotike, përshtatjen e lokalit për përdorim droge, hedhja apo braktisja e shiringave, nxitjen për përdorimin e drogës, drejtimin e automjetit në mënyrë të parregullt, nëse do të kryhet në ambientet shkollore, do të ketë shpërsim të dënimeve. Krimin në këto ambiente përbën rrethan cilësuese pavarësisht nëse destinatorët e veprës apo të dëmtuarit janë persona të mitur. Ligji sjell si risi konceptin e perimetrit të sigurisë në shkolla. Nga nenet që propozohen rritje të dënimit veçohet ajo për dhunën seksuale që nëse kryhet në perimetrin e sigurisë se institucionit arsimor të frekuentuar nga i dëmtuari dënohet në burkim nga 5 deri në 10 vjet. Edhe krimet që lidhen me nenin 117 të kodit penal me pornografin parashikojnë burgim nga 3 deri në 5 vjet, ndërkohë që më parë dënoheshin vetëm deri në 2 vite burg. Ministria e Brendshme propozon gjithashtu që çdo person që dënohet për trafikim të temiturve që deri më tani kodi penal parashikon 10 deri në 20 vjet, të rritet dënimi me 25% nëse vepra kryhet në ambientet shkollore. Me disa vite rriten edhe dënimet për krimet që lidhen me drogën në shkolla që parashikohen në nenet 283, 285A, 285B dhe 286 të kodit penal. Paketa pritet të konsultohet në Ministrinë e Drejtësisë, e cila prej kohësh ka nisur punën për përgatitjen e kodit të ri penal në vend.